Në ditën e 5 të javës së tokës, ministri Klosi nga Librazhdi i kërkoi inspektoriatit të mjedisit që të identifikojë ndotësit e mjedisit dhe t'i ndëshkojë ata sipas ligjit. Gjatë inspektimit në urrën e Polisit ku vijon pastrimi i shtratit të lumit Shkumbin, Klosi tha se lumenjt nuk janë më lënë fillet të hapura. Duke parë kaq shumë mbeturina që janë mbledhura buz Shkumbinit, mbas datës 22 që është dita e tokës, institucionet shtetëformuese, institucionet e zbatimit ligjit do duhen të vijnë shumë më tepër në veprim. Lumenjt nuk mund të jenë lënë fillet të hapura për bashkit, apo për ish komunat, apo në fshat vogël. Ndërsa deputeti socialist i zonës, Taulant Balla, e konsideroi këtë aksion si mjaft të rëndësishëm për standardet mjedisore. Ndoshta nuk është rasti që hapja e negociatave, rekomandimi për hapjen e negociatave na gjej në një aksion kombëtar për ta pastruar Shqipërinë nga plerët, sepse sigurisht një vend që bëhet gati për të ulur në tryezë si i barabartë me vendet anëtare të Bashkimit Evropian, duhet të ketë të njëjta standarde mjedisore. Pas urës së Polisit, ministri Klosi inspektoi edhe punën në urrën e Zezë në Elbasan. Java e tokës do të zgjasë deri në 22 prill, e drejtuar nga pushteti vendor kryesisht në bregdet dhe në shtretrit e lumeve.